Mirëmëngjesi, e kemi filluar bisedën në studio, sepse s'ka se si, në momentin që ne kemi shefin e kuzhinës, një ndër shefat më të mirë që kemi, falë zotit, në Shqipëri, Gëzim Musliaka, dhe ai sot në studio vjen krejtësisht në mënyrë krejt të veçantë, në këtë libër që unë kam, në duar historik gastronomie. Dhe ne kemi nisur të shfletëm dhe të hapim librin, të shikojmë edhe brëndësinë dhe patjetër gjithë shpjegimin, le të themi në vija të trasha, do të na japi sot i ftuari jon Gëzim Musliaka. Mirëmëngjes, mirë se erdhe, kënaqësi që të kemi sot me ne. Mirë, faleminderit. Mirë, do ne të prezantojmë gjithmonë për shef kuzhine dhe je grand shef kuzhine. Kjo është e pa diskutueshme, por je një nga studiosit më të mirë të gastronomisë dhe jo vetëm. Do të bëhet fjalë për një nga figurat intelektuale më të dalluara të Shqipërisë. Gëzim Musliaka në fakt është inxhinier, është i diplomuar si inxhinier mekanik, është artist, është piktor, ka hapur ekspozita e kështu me radhë, por është në të njëjtën kohë edhe shefi kuzhinës dhe studiues i historisë kuzhinës. Ma mirëmendja historinë e gastronomisë në Shqipëri e i vetmi që e studion. Në këtë kontekst, domethënë të parë kështu në aspektin e historisë, e cila është gjithmonë dinamik dhe paqëndrueshme, gastronomia prezentohet si një element domethënë që është gjithmonë lëvizje. Dhe ajo logo qëndrore është që produktit ose recetës nuk i shikohet origjina, por i shikohet rezidenca. Sepse në të gjithë kohët historike ka pas ndërfutje qytetërimesh me lëvizjen e njerëzve të madhrave, të kulturave. Gjithmonë ka ndodhur difuzioni i teknikave, i produkteve të reja. Kjo ka ndodhur herët, por ka disa periudha historike që kanë bërë një dallim shumë të madh. Dhe jam munduar që të kap që nga antikiteti, nga qytetërimi Helen, ose grek se Helen doli që më vonë, dhe Romak. Dhe ndërkohë, qytetërimi i lirë më rinë të gjithë kohën aty. Dhe kam darë pastaj veçma si kapitull, por që qytetërimi i lirë ishte gjithmonë prezent. Pra, në gastronomi, ku me siguri futet edhe pijet, në gastronomi, i lirët kanë pas karakteristikat e tyre, apo gjithë rafshi, po themi, balkanik, ka qenë paga shumë e njëta gjë? Po ndodhi një fenomen kone Romës, që Roma nga që u rritë shumë popullësia dhe pati ato probleme sociale që e shoqëruan rritën popullësis, zhvendosë një pjesë të madhe të vreshtarisë nga Roma, në mbajti drithrat, që të përbalon të urinë, dhe zhvendosin pjesën ilirike. Por ndodhi kjo nga që ilirët e njihni këto kulturë, dhe pati bire, sot kemi të ripëzuara vreshtat kohës ilire, deri në 1300 metra në luginat e lumit, si të mos në Vjosën, Kurvelesh. Ka dokumenta që vërtetojnë që vreshtaria jon është, si të mos në kohën që Roma bëri këtë lloj transferimi, dhe janë gjetur dhe shumë varietete, unë i kam përmendur pak aty, shumë varietete që i kanë originën nga Iliria. Por kjo të regon që perandoria funksionon dhe si një treg global, ishim periferia e perandoris, por që sot ishë gëllim në zgodë. Nuk jemi duke folur për nacionalitet, por për shumë, kote fund, kam lexuar një libër të Paul Milos, Medaljoni Dyraut, i cili bën me dije për një loj specialitetit veçantë të verës të Durësit, të Dyraut, i cile njihej në oboret e perandorisë e Romës. Ma dje ka pas njerës të cilet një nga arsyet që vinin në Shqipëri, si dhe mos nga Italia, se ishte ma afrë kalimin me varkë, vinin për të njohër edhe këtë lloj vere. Jo vetëm për të, për të njohër edhe këtë lloj vere. Gjë që do të thotë që edhe i lirët kanë pas karakteristikat e tyre. Pa tjetër që kanë pas. Ishte dhe vera që prodhoj nga... Ka pas, do më thonë, Iliria ka pas birën, ka pas verë që prodohej, pije që prodohej nga Mjalti, dhe verë që njohim nësot që prodohej nga Rushi. Por këto efektet e banketeve dhe të këtyre njerëzve që lëviznin thjesht për të provuar një pije caktuar ose një ushqim caktuar, kanë qenë aventura shumë çuditshme. Njifet bile një nga këto që ka bërë, që nuk ishte thjesht kolektor recetash, nuk ishte temi gastronom, sepse ka një dallim shumë të madhë në histori nërmjet njerëzve që kanë bërë përmbledhje recetash, zi blogger që kemi nësot, janë hedhur, do më thënë, kanë bërë shumë të njohër, si shka qenë për shumë Pellegrin Artuzi, ishte personaj jërë zakonshëm, që ka një kontribut shumë të madhë në kuzhinë italiane, por që nuk ishte si themi si Augusto Scofieri, që ishte njëkosisht njëri shumë iluminuar, po ishte dhe vetë gatuante. Sepse është një dallim shumë i vogël, por kjo ai i bën diferencën në atë moment. Dhe
Escoffiers i dedikohet gjithë kodifikimi i kuzhinës franceze, sepse pati autoritetin që ato receta që i unifikoi i vendosin gjithë territorin e vet. Dhe jo rastësisht është Franca aty po. Është ky personalitet që përmendëm nga Umberto Eco apo jo? Mos gaboj të varrezat e Pragës. Ke varrezat e Pragës është një libër gastronomik e themun, sepse po ka hyrë jashtëzakonisht, është jashtëzakonisht. 2 kile më shumë në fund të librit. Unë kam shijuar, kam lexuar shumë ngadalë me qëllim që mos ta ripërsërisë, por po ti shijon gjithë humbjet e tjera. Sepse vetë ai dualiteti i personazheve nga ana artistike, por ka sepse thotë, domethënë, ajo është aty vëren njeriu që kuzhina mirë nuk mund ta ndash me të gjithë. Dhe ky zgjidhje personazhi ku ti çon në restorante franceze dhe pastaj i përshkruan recetat dhe pijet që shoqëron me qëllim që thonë që ato bisedë kaq të rëndësishme duhet ta bëja pikërisht aty. Duhet ta bëj aty. Po, ajo tur d'argent, jo thotë. Edhe sot bën recetat e Escoffiers. Në fakt do të pyesja sepse nëse shikon librin është shumë e qartë, evidente që ka ilustrime të vazhdueshme. Janë me kështu me si themi në bojkinë dhe me akurel, janë monokromatike. I kam bërë unë, kam vite që punoj me akurel, po e bëra këtë me që ma buri detyrë vajza tha. Nuk do ta bëjmë ngjyra, po do ta bëjmë kështu sepse flet për një periudhë kështu. Domethënë u futëm çik në kontekstin e kësaj, domethënë që po kjo duket në fakt sikur ilustrohet vërtet historia, ilustrohet që nga fillimet, që nga evolimi edhe i ende. Është kronologjike. Është kronologjike. Është kronologjike. Deri tek modernizimi më pas i tyre. Po, kemi ardhur, po. Po, shiko, është un jam po nuk mund të përshkruash për shembull karakteristikat kryesore të helenizmit pa hyrë aty të Athinës, se Sparta kishte zhvillim tjetër. Pa hyrë, pa njohur mirë historinë dhe ato efekte, domethënë që kishte në shoqëri, sepse vera isha shumë demokratike, por që pirja e verës ndodhte mbas baktit, nuk ndodhte me të gjithë familjarët, po me njerëz të tashu, se aty zhvilloheshin dhe biseda shumë filozofike, kishte elemente raktues shumë privat. Dhe të pirët e verës aty kishte rregulla, domethënë simpoziarku zaktonte çfarë verë do pije me çfarë, se verat në atë kohë pije e holluar, nuk është kjo që bëjmë ne sot. Pije me ujë, do. Pije me ujë, holloj me ujë sepse edhe rushi vile në një fazë më të avancuar, i dehidratuar dhe kishte nevojë verat ditë shumë e trash. Dhe një nga elementë për shumë që nuk e piu verën të holluar dhe që pati ato pasoja ishte polifemi, se ka një mënyrë edhe artistike dhe figurative për të paraqitur, por konteksti historik është historik. Pastaj, Roma ka lënë një nivel shumë më të lartë përsa i përket arkitektimit sepse u organizon në përthermë, bëj u fut dhe intermezzo, do më thonë, element artistik, koreografik, të këmuzikës, ndërmjet këti kostumit dhe verës, që nuk ishe gjithmonë vaktin mbrëmjes, po ishte mbas mbrëmjes. Dhe kryesisht përdore për biseda shumë delikate, edhe kishte atë efektin, do më thonë, këtu ishte e kupton që të pirët e verës aty kishte një tipar kryesor që ishte me masë. Është shumë interesante, sepse kam parë një para disa vjetësh një dokumentar ose një emision, më saktë, të të ndjerit Piero D'Angelo, që donin të shpjegonin fjalë për fjalë, pra në mënyrë besnike, tekstin e Odisesë. Dhe ishte një moment që duhet të shpjegojnë sfidën e fundit, që Odisea i vendos të gjitha ata të paftuarit që kanë në shtëpi, që dëgjojnë me harkt për të kaluar unazat që i kishin vendosur në rresht. Dhe kuptohet, atë sfidë nuk e bën askush përveç Ulixit. Dhe këta mundohen ta realizojnë me harkëtar të ditës sotme dhe kuptojnë që dështimi është i madh, domethënë nuk është se mund ta realizosh aq lehtë. Por shpjegimi i dështimit vinte pikërisht nga gostia që ata kishin shtruar, dhe ata shtruan një gosti tipike athinjote dhe verën që ata përdornin. Për të dhënë të kuptosh që grekët e lashtë deshin më shpejt dhe mishin e hanin gati tani ne i themi al sangue, por jo të pjekur mirë, domo. Dhe në dietën e tyre kjo mund ndikonte pastaj në përqendrimin edhe në veprat e trimërisë, domo. Kjo do të thotë që kuzhina ka evoluuar, domo, mbas antikitetit. Ka ndryshuar shijet, ka ndryshuar shijet sepse luftrat ne i bëjmë për erzat fillimisht, luftrat e mëdha. Zbulimi i erzave që vin nga lindja, pastaj ndryshon krejt kuzhinën, apo jo? E kalohet gjithë tavat aty, fillohet nga Omeri shtëri banketit. Po. Gjithë historia e Omerit është një banket i madh, domethënë,
në mënyrë se si organizohet, si pije vera dhe si futeshin këto elemente të tjerë gjatë banketit, me gjithë ato intrigat dhe me gjithë ato dramaticitet që ka pasur. Por Omer i thot luftëtarve, i thot buk ngrënës, do më thënë buka ishe evidentuar, buka, vajullia dhe vera janë simbolet e kulturës klasike e temi, sepse gjithmonë Lindja ju referua helenizmit dhe kulturës romake me fjalën klasike. Në transmetimin që i bëri këtyre elementeve dhe në konsolidimin e mbas 325-ës të gastronomisë evropiane, këto janë baza. Pastaj erdhën elementët barbarik gjermanik që ishte mishi, djami dhe gjalpi, ishte ka qirëndësishën pastaj për pasticherin, dhe pastaj erdhën erëzat nga pjesa e jugut, themi nga pjesa jugut, Franca dhe Italisë, që futën pastaj në gjithë Evropën, që erdhën erëzat, që erdhën agrumet, gjitha dhe ndryshuan modelin e romak që ishte me mjalt edhe me uthull, agrodolqe, e ndryshuan me agrumet dhe me shekjerit, ka dha me shekjerit. Ky ishte një periudhë shumë e rëndësishme, nga 325-a e këtej, do më thënë nga periudha e konsolidimit të perandurisë bizante, dhe deri në mesjetën e vonë, por në shekullin e 7-8, kuptojmë aty në përmjet Karlo Majs, Karlit Math, kuptojmë atë ndryshimin e modelit të ushqimit, jo vetëm në përmjet pozicionit social, sepse gjithmonë banketi është konfirmim i pozicionit social, i një hierarkie shoqërore cila reflekton atë pozicion që ke shoqëri. Kuptojmë, është pjesë të pasurve, në më nuk aristokratë. Aristokracia e ka bërë gjithmonë. Sepse të varfrit e ka pasë pa mundur. Të gjithë referencat nga ato. Në fakt, ne s'kemi se si, tani ta kemi Gëzimës Ljagën në studio, për posë që folëm për libër në zbulomë shumë, mos i marim disa detaje me rastin e fund vitit. Jo, për parë se të kalem aty. Por, duhet të kalem pak në reklama, se nga bëjnë në reklama me shenë gjithë kohës, kemi kalëpër është do minutasht të mundëshëm, pak fare reklama dhe do të këthejmi të sërish me bisedën në studio. Dhe jemi rikësyrë. Dhe duha t'i bëja të pytjen për cilën në një shfletim të shpejt që i bëja libri tani, pashë ishte një kapitull që thoshte, ishte tituluar një recet, një rëfenj. Dhe më kapi syri Fërgesën dhe bëra kurioze me njëherë të disë cila është rëfenja pas historisë Fërgesës. Rëfenjë është më tepër është një provokim, dhe më thonë është një mënyrë se si parakitet receta dhe të vetës, se si prezentohet, që nga faza se kujt krahine i përket, se në qarë periudet vitit përdoret, sepse Fërgesa shëkjërohet edhe me domatën e freskët dhe me salsën, do më thëmë në verën e dytë, për para ka pas andarje, kështu të themi, brënda stinës, që përcakton dhe se kur del, se kur vërdon, do më thëmë faza, kur fillon që mbillet domatje e vonë, kur fillon që bëjt salsa, dhe kjo është ka ngrënshpërin e vetë, ose ka apo jo në ngrënshpërisë vetë. Dhe pikërish Fërgesa është si gjeli detit. E pra, është si përsheshi. Është si përsheshi që ka periud në vetë. Që hapë vetëm tani në këtë periud, nuk më bën sens në periudat të tjera të vitit. Fërgesa ka përshtypjen që e hajnë shqiptarët në çdo kohë. Fërgesa verore është Fërgesa verore. Që përdoret me ato darkat që ka qenë se kjallu të mbajnë mund. Me fjallin Fërges në argjëm, nga trojmë disa pjata, fusim disa pjata në i fjall të vetme. Se ju i referoni Fërgesës verore që është Fërgesa Tiranës, që ne i qënë. Elbasanet e Tiranës, po, me speca, me domate. Po, që është një mrekullit. Është mrekullushme. Ka dhe një variant në të ftohtë, me të pjesën që është pak e konservuar dhe e bërë, ajo është akoma më i mirë, po që do shumë ko. Shdo gjë, do më thënë, ka para përgatitin e vetë. Nuk i futim i do të historisë të shdo recete, sepse është një punë shumë, është më tepër, do më thënë, arkivore. Unë jam marrë me, të dhënët e mija janë më tepër enciklopedike dhe nga autorë që kanë një kontribut shumë të madhë. Edhe në kontekstin historik të pjesës, themi, se si kanë ndryshuar modelet të shqyrit, dhe një nga etapat kryesore është ajo e këmbimit ndërkontinental, do më thonë zbulime Amerikës, që soldi produkte këtu që përverse oj që uri në Evropë, soldi dhe një zhvillim shumë të madhë, shiesor, i cili u përputh edhe me atë klimaterik. Përndaj, sot, gjithë salsat kryesore ka nëmën për shumë, që jam e domate, ka nëmën e spanjole, se domata erdi në Spanjë, pastaj u hapë gjithë Evropën. Këtë e njërë që kanë dikuar, pastaj ajo kultura, do më thonë, pjesa moderne e kuzhinës, që vazhdo në sot, dhe ato strukture ngritur, do më thonë,
që ka datuar 1902, kur dolja e Guida kulinare e Skofjes, se Franca pati disa elemente shumë të rëndësishme, dhe jo rastisht kanë ndodhur gjërat atje. Por shumë është një detaj shumë i vogël që 1810 erdhi një ambasador rus në Francë dhe për herë të parë vendosën që ato gatesat që ndaheshin zakonisht mes pjatave, të shërbeheshin në mënyrë pjata individuale dhe në çdo pjatë kishte një gatesë të veçantë dhe kështu që do kishte shumë pjata të veçanta që kemi në sot. Dhe kjo quhet ala rus. Që nuk është rusa, se shefa që çun atje ishin francezë. Ashtu si aristokracia ruse konsumonte gjithë shampanjën franceze këto gjëra. Tani gzim, që ne bëjmë gabime për në datën 31 në darkë, kjo është e padiskutueshme. Sepse kemi tendencën të gatuajmë për një javë resht, siç kemi tendencën për të blerë produkte dhe ushqime për një muaj. Nuk e bëjmë vetëm për vitri, e bëjmë për Krishtlindje, e bëjmë për Pashkë, e bëjmë për Bajram. Po, meqense i kaluam Krishtlindjet, tani jemi vetëm te darka e ndrimit të viteve. Çfarë ka ajo, se nuk dishte festë ose nuk do kishte tepri. Ti do të tepri, më thua gabim, se gabimi është gabim dhe duhet korrigjuar. Jo, unë e kam. Është një lloj teprie, por është një lloj feste, ka të bëjë ka të bëjë me traditë, nuk është vetëm e jona. Ka të bëjë vetëm me shijen, ka të bëjë me syrin. Ka të bëjë me syrin, me syrin, me mbushjen e kryes. Do të thotë që do mungojnë këto pjata atje, nuk do mungojnë, s'ka pse mos mungojnë. Ha, gjithë javën e parë të janarit. Data 31 do t'ju gjej në kuzhinë apo duke festuar me familjen? Jam me miqtë në familje, duke festuar, këtu jam, këtu do jem. E bëra atë lëvizjen që duhet bëja, por edhe unë jam si gjithë tjerët. E di që është puna, atë që do mi ideja. Në qofë se ti ke kaq kohë që e për e të gjenë e ditë me përshesh, mos e bëja të... Mos e hiqë vetës. Mos e hiqë vetës, bëje. Ka shumë teknika që Si ti ke një teknikë ndryshe të gatuarit të përsheshit e gjilit. Po e bëjmë një çik në kohë më të gjatë me temperaturë më të ulët, me qëllim që tjetë i butur, do më thënë i zbutur mjaftushëm, aq sa të t'japë dhe shije. Do më thënë, gjithë të produkte, të teknikat e reja janë që mishin përgjithësi proteinat, të mbajnë lëngjit brënda vetës, që të kenë atë shijen e veçantë. Revolucioni shijes në Francë këtë thonte, që çdo produkt duhet të ketë shijen e vetë, nuk duhet të ketë miksim. E sugjeron të mbushur, apo me erza, si e sugjeron? Ka mbushje në lëkurë, ka mbushje në kavitet. Mbushje në kavitet është më vështirë që të kaloj karkasën dhe të ja transmetoj marinimin mishit. Mbushja në lëkurë është më e drejtë për drejtë, por ka element shumë special, shumë delikat. Një mënyrë e re të pa e re ndoshta. Mos bërko recetë. Të gati. Po thoja që një mënyrë e re gatimit të gjelit të detit, paktën është bërë shumë virale në rrjetet sociale, sidomos në Amerikë, e marrin gjelin dhe e fusin në një kazan me vaj shumë të nxehtë dhe e skuqin. E sugjeron? Jo, është fazën e parë, është teknika aziatike kjo. Këto e bëjnë ata, e bëjnë krispi atë lëkurën. Që ta ti bëjnë pjesën krokante. I bëjnë një shok termik njerë, dhe pas taj e gatuajnë papa. E do gatuar të lëkurën e vetë. A duhet gatuar pa tjetë? Pa tjetë, po. Dhe gatuat në varsit të peshës që ka, po ja. Do më sa, pishet në varsit të peshës. Pa tjetër, sepse po që i dobe dhe po që i bogër, normal që duket ajo. Ajo është koha e gjiridetit, do t'a ulim pak temperaturën në fillim. Mos rrim kjo se jeli në visave të zgjidhje. Jo, është pyetje, ne tani gjitha visat kush po na ndjen janë kështu, okay. Je përgatitur për para që ai gjeli me formën e vet dhe jo i prerë, po ashtu si ti jetë mes taulimës, si kanë amerikanë këtë ditë falënderimeve, se gjeli det duhet ta di që ka ardhur nga Amerika, ashtu është. Dhe kur erdhi këtu në gjithë atë gramatikën që ka në vetvete kuzhina, sepse kuzhina ka një ngjashmëri shumë të madhe me lingvistikën, me gjuhën. Dhe elementet morfologjik, për shembull, i caktojnë recetave, elementet sintaksore, strukturës, tekstit, e frazës, është menuja, ka elementet e lizave që janë salcat, ka elementet e retorikës që është mënyra se si ha, se tash njeriu se ne dinim që Skënderbeu hante kështu mish mish në hellë dhe kështu e dinim si njeri luftarak e kështu, në fakt ai ishte një aristokrat shumë i rafinuar, përdorte ato pecetat danezet, mëndafshit dhe të serviset mira, dhe ante shpend, dhe ante kokët e fazanit, si mas Vincenzo Dorso, ose si mas disa autorve arbreshi kam cituar atje. Kështu që aristokracia jonë ka qenë e njëjtë dhe ka qenë me lidhje shumë të ngushta para ndërhyrjes otomane. Ajo periudha erët pastaj ka filluar të dobaritet pak nga pak, se ne e jemi ekspozuar prapë me perëndimin, prapë me atë vend gjeografik kishin në takon. Kemi një element psikologjik individualist dhe me inteligencë shumë të avancuar që si që kanë shqiptarët përgjithësi, kjo ndikon tek gastronomia. Gastronomia është një pavarësisht lëkundjeve dhe luftrave dhe gjërave sociale që ndodhin. Gastronomia jo vetëm që mbi jeton, po pasurohet se merë nga kulturat, nga përplaset e kulturave. Dhe, për shembull, mbas revolucionit të francez, që ndodhi gjithë ajo lëvizje madhe sociale, dolën restorantet. Sepse ikën aristokratët, ato ngelen pa angazhuar,
dhe u organizuan vetë dhe kriun restorante dhe doli ajo mrekullia që sot e kemi në restorante, ajo mënyrë shërbimit e kështu. Ne gjithmonë kemi në gjë në itmet për restorante, por në përgjithësi aty bëjmë pesa, aty bëjmë eventet, aty bëjmë organizimet, dhe kjo është gjë shumë e mirë. Jo, është me ato që ka ne mund të shfletojmë në moment dhe shohim që libri është jashtëzakonisht mirë i organizuar, ka një bibliografi të pasur, por mbi të gjitha është i shkruar shumë mirë dhe është një nga librat e mi që do të lexoj shumë shpejt, domethënë dhe është një histori gastronomie e cila të fut në një botë tejet magjishme, por mbi të gjitha në një botë me anë të cilës ti kalon epoka, duke e parë në një këndvështrim tjetër, sepse në fund fare njeriu nuk është politik, nuk është komp, është jetë, është mënyra si ne ushqehemi. Kjo është qenia njerëzore. Falenderoj shumë Gzim Musliaga për pranimin dhe që zgjedh këtë program për të na dhënë këtë lloj visari. Dhe ne tani do ikim sepse ikim kemi punë, është Albani. Shihemi nesër bashkë. Bashkë.